E ndonë, mendoj që do jetë një luft që do zjasin ko? Pa tjetër që do zjasin, se unë si ekspert i luftës në qenat e banuara, në operacionën speciale e shofë shumë të vështirë, sepse nuk mund në tunelën nën toksore ti të, të përdore shtanke, nuk mund ti në tunelën nën toksore të përdore ushtarë të, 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 ushtar të regullë, të shumë e vështirë për ta, do të kjetë shumë humbje, pra do të përdore vetëm forësat specializuara, të trajnuara për këto dëtyra, ndërko që risko shumë i madhë dhe për këto forësa për të pasër humbje. Kjo do të qoj dhe Në ullin e moralit të ushtërisë Izraelite, sepse do të përparojnë me nga dalësi, por do të kënë dhe humbje, është shumë e vështirë ti, ti ta... Për nuk ka një formullë, dhe si mund të zidhe këtë gjëja, le thimë ushtëra kishtë... E... Formula është vetëm të rajnimi vazhdushëm, njerës të përzjedhur shumë mirë, njerës të përzjedhur në harmonitë plotë, teknikë dhe pajisje të avancura për Qa të kërë të, të operacionat, isi... ta i kanë. Ata i kanë përsh një luft e vështirë, është një luft pëthash, është, është shumë komplekse, ndër luftët më komplekse. Pra kemi një popullësi shumë të dendur, një një apsir, shumë, vogl, shumë të vogë, që një 20 km katror, uh, kemi uh, është shumë e vështirë, dhe tjetë shumë e vështirë për ushtrinë Izraeli që të përparoj. Armatimi për Hamasit dhe rritja Hamasit dhe e në të nivel sa të nërmerit dhe të usullë. Pra vetë tunelet në në që ne Mm -hmm. shohim apo si pas burimeve, apo dhe vetë në 2021 në pas nga burimit e haprave që Hamas e kishtë të deklaruar që ne kemi ndërtuar rrët 500 uh, km tunel në të kësorëpër, që mm. izalitët e qyri në metroja e New Yorkut. Ndërko uh, vetë uh, gjithë të burime njërzore të cilat kanë përnuar për këtë tunele. Mm -hmm. Të regon që grupi Hamas e të shumë shumë i organizuar, të regon që është i finansuar nga shtete, jo miket Izraelit. Që janë shumë. Pra, që kanë kapital. Po.